Dritana Bazovic ka dorëzuar qeverinë me mandat teknik që e mban të prej gushtit të 2022-shit tek Milojko Spajic, qeveria e cilit mori vot besimin në parlamentin malazez në orët e para të mëngjesit të së martës, pas një debati që zgjati më shumë se 19 orë. Plot 46 vota pro shkuan për qeverinë e Spajic, që vlen të theksohet se është ajo me mbështetjen më të madhe në parlament në historinë politike të Malit të Zi, teksa në koalicion bëjnë pjesë parti me qëndrime të ndryshme. Kështu, në koalicion bëjnë pjesë parti pro-ruse e pro-serbe, teksa vlen të evidentohet alianca për ardhmërinë e Malit të Zi, e drejtuar nga Andrija Mandić, i cili të hënën u zgjodh edhe kryetar parlamenti. Mandić është kundër njohjes e Kosovës, kundër sanksioneve ndaj Rusisë për pushtimin në Ukrainë, kundër antarësimit në NATO dhe kundër referendumit të 2006-s, që çoi në shkëputje nga Serbia. Megjithse ai pranoi se do të punohet për të tikaluar ndasitë në koalicion, kritikët u shprehën se zgjedhja e Mandić në krye të parlamentit do të pengojë aspiratën evropiane të Malit të Zi, që është edhe politika kryesore e Partisë Evropa Tani, e drejtuar nga kryeministri Spajic. Koalicioni i qeverisës përfaqësohet edhe komuniteti shqiptar në Malin e Zi me Nik Gjeloshajn, që hoqi dorën nga drejtimi i komunës së Tuzit për të marrë postet e zëvendës kryeministrit për politikat ekonomike dhe ministrit për zhvillimin ekonomik. Gjithashtu Fatmir Deka ka marrë ministrin për të drejtat e njeriut dhe minoriteteve, ndërsa Maresh Duka është emëruar ministri i administratës publike.